Do të jetë më i shpejtë se 48 sekonda. Të nderuar shikues, kemi arritur në sfidën e fundit. Rezultati është 44 me 36 për Prishtinën. Kjo garë është edhe vendimtare, ai i cili e fiton, do ta fiton edhe lojën për sonte. Ta shohim se kush do të garojë Xuxi, Xuxi dhe Ermali. Xuxi, i pari është Xuxi. Kam tre, kam tre motora! Ta shohim Xuxin për sa sekonda do të arrijë t'i bëjë dy xhiro. Xux përqendrim, është loja vendimtare, 10 pikë i ke. Po, po, e para rikëthe. Dy xhiro, Xuxi mos harro. Loja po fillon. Dy xhiro. Për Gati? 5, 4, 4, 3, 2, 1. 1. Le të filloj gara, Xuxi! Niset Xuxi, të shohim çfarë shpejtësie do ta kaloj xhiron e parë, rrethin e parë Xuxi. Ka përzen pengesën e parë. Shumë mirë e ka kaluar kthesën e parë Xuxi, 15 sekonda ka kaluar. I afrohet edhe kthesës së fundit tani. Për mrekulli Xuxi, 22 sekonda rrethi i parë. Shohim rrethin e dytë. Xuxi me një kohë të jashtëzakonshme. Po arrin përfundim të rrethit të dytë. Shohim probleme tani pak për Xuxin, 40 sekonda duhet të kthehet prapa, mjaft mirë. Dhe niset sërish 48 sekonda për Xuxin. 48 sekonda për Xuxin. Bravo. Tani radhën e ka Ermali, ta shohim Ermali. Okej, bravo. Xuxi për 28 sekonda, bravo Xuxi. A ke shpejt? Shpejt, po rekordin e kemi 35 sekonda nga Keka. Bravo. Ka ushtru një orë garant. Kush e kishte 35? Keka. Keka rekordin e ka deri me tani në motor, vozitje 35 sekonda. Ama s'na ke tregu. Let's go, brother. Ermal. Yes, brother! Brother, shohim tani 35 Ermali, sekonda ke Ermal. rekordin. Kjo lojë është Rekordin e ke vendimtare. 35. Shifta thejsh. Rekordi është 35 sekonda. Kjo garë, qoftë se fitoni, Loja fitoni po edhe fillon. komplet lojën për sonte. Për 5, 5, 4, 4, 3, 2, 1. Niset edhe Ermali tani të shohim se me çfarë shpejtësie do të kaloj rrethin e parë Ermali. Mjaft mirë hyn në kthesën e parë. Edhe në të dytën Ermali shumë mirë. E ta shohim tani për 18 sekonda shtegu i rrethit të parë. Të shohim në rrethin e dytë. Do të jetë më i shpejtë se 48 sekonda. Probleme. Probleme për Ermalin, kthehet prapa. Probleme për të tani, 40 sekonda. Dhe kohë më e shpejtë se Xuxi. 43 sekonda për Ermalin. Ermali më i shpejtë se Xuxi. Bravo Ermali. 43 sekonda. Brother! Bëra gabim se u Po futa. dhona aty po na gabim. Bravo, bravo. Po ti Ermali më i shpejtë se Xuxi ke për motora, 5 sekonda. po, ke motociklet. Ka tre. E tha, e prale kam tre motora. Ne kemi tre motora. Tre motora. Po, pra. Çdo familje ka nga tre motora. Diferenca ishte për 5 sekonda. Vetëm Këtë 5 garë e fitoi sekonda. Ermal Mamoçi, Tirana. Të nderuar shikues, Bravo, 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 bravo. loja përfundoi. Fitore për ekipin e Tiranës. Tirana fitoi këtë mbrëmje. Të nderuar shikues, po mbyllim këtë vit me suksese për Super Sfidën. Viti 2014 mbyllet, fitorja i takon ekipit Tiranës. Bravo Tirana! Tani le ta bëjmë Kjo është edhe Ermali. një, më fal, lutna, po kjo tregon edhe një herë se Po të mirë se ardhur jeni në Kosovë. Gjithmonë. Shumë faleminderit. Edhe juve, sigurisht, edhe juve, Po sigurisht. Edhe ju mirë se- edhe ju jeni shumë mirë se ardhur në Kosovë. Fitore, fitore, fitore. Ta bëjmë një foto Ermal? Jo, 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 jo. Jo, ma, ma, ma. Të gjithë se bashku jemi në... Jo, duhet... Na, po, drejt. Jemi në emisionin më të shikuar Super Sfida! Ulu, kujdes, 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 kujdes. Edhe një minutë deri në fund. Shohim se kush sa ka veshur. Hajde qeras me pak sallam. Ma se e ton. Juli dhe Xuxi shumë paqësor. Drejto, gati. Dhe ka shënuar. Gjuha.